Ecja drejt të djathës, dukuri morale dhe mençuri, kështu titullohet libri me autor Thanas Gjika. Botimet Jozef dhe Biblioteka Publike e Qytetit të Durrësit bën bashk ardhashës të librit, miq të autorit dhe të ftuar në një ceremoni ku u prezantua botimi i Gjikës. Libri përmbledh shkrime shkencore dhe publicistik të viteve të fundit dhe synon dënimin e krimeve të komunizmit dhe nevojën e ecjes drejt të djathës përpara. Për librin referuan historiani Hasan Ulqini, votues si Aurel Kaçulini, shkrimtari Shpend Topollai, ndërkohë që pati dhe recitime nga Gladiola Jorbus. Vetë autori në një prononcim për Adrianet u shpreh se libri i tij vjen si një dëshmim morale dhe mençurie që ka për qëllim të tregojë se për çfarë ka nevojë shoqëria shqiptare. Përmbledh shkrime që do të tregojë se intelektualët brenda dhe jashtë atdeut që janë të ndershëm, që duan të djathën, domethënë shoqërinë ligjore, shtetin me ligj, punojnë, por nuk vlerësojnë aq sa duhet brenda në atë dhe. Edhe unë këtë kam synuar, duke analizuar veprat e tyre, duke analizuar jetën e tyre, duke treguar arritjet e tyre, vlerat që kanë, edhe ndihmën që japin shoqërisë me ide, me vlera artistike, me tërë, dhe që shoqëria edhe shteti duhet tregojë më tepër interesim ti përkthej veprat e tyre, ti botoj, si për shembull poetin edhe shkrimtarin Visarxhiti, poetin dhe shkrimtarin Zef Radi, Samir Epishtin, Lek Pervizin dhe shumë të tjerë. Janë kam vlerësuar edhe shkrimtarë që duke sigur nuk janë shumë të ashtu si Krishtaj Narnushi ose Glantina Maldia, duke sigur janë shkrimtarë pa shumë rëndësi, por në fakt me veprat e reja që kanë sjellë kanë rëndësi, sepse ecin drejt të djathtës së vërtetë.